Eksperti Genti Progni i bën thirrje prokurorisë së posaçme të hetojë mbi akshin. Progni në një postim në Facebook shkruan se Agjencia Kombëtare e Shoqërisë së Informacionit është pjesë e një korrupsioni për fondet e IPARD. Si të implikuar, ai përmend emrin e Mirlinda Karcanajt, drejtoreshës së akshit. Më kanë ardhur shumë informacione, jam duke hetuar mbi to. Shoferi dhe Mirlinda Karçanaj të implikuar me fondet e AZBR-s. Shumë shpejt do bëj kallëzim në SPAK. I erdhi dita zyshës dhe shoferit për të parë hekurat. Kujtojmë se Komisioni Evropian njoftoi qeverinë shqiptare për pezullimin e granteve për bujqësinë nga programi IPARD. Vendimi i BE-s për ndërprerjen e fondeve të bujqësisë për Shqipërinë vjen pas një hetimi të OLAF, zyrës antikorrupsion të Bashkimit Evropian. Hetimi nisur 2 vite e gjysmë më parë ka zbuluar se autoritetet shqiptare, përkatësisht AZBR, nuk ka respektuar procedurat ligjore në shpërndarjen e granteve për fermerët, duke bërë që një pjesë e madhe e fondeve të vidhen. Nga ana e saj, ministra e bujqësisë Frida Krivca thotë se AZBR ka qenë nën hetim që vjet, duke e quajtur hetimin administrativ si procedurë normale dhe mohon që në komunikatën e Bashkimit Evropian të përmendet fjala korrupsion, por ka vetëm një pezullim të përkohshëm të pagesës së radhës si formë mase preventative deri në sqarimin e rrethanave me fondet.